Të nderuar teleshikues të TV7-s, përshëndetje. Jeni duke ndjekur programin Doktori në familje. Unë jam Lulita Dimushi dhe së bashku me mjekun specialist të ftuar do të diskutojmë për një problem shëndetësor që shqetëson shumë njerëz. Sëmundjet e stomakut janë sëmundje shumë të përhapura në Shqipëri. Ato ndikojnë drejt për drejt në cilësinë e shëndetit dhe të jetës sonë, pasi dhimbjet e tij janë shqetësuese dhe shpesh të padurueshme. Përdorimi për një kohë të gjatë i medikamenteve të ndryshme, si aspirina, ibuprofeni, niveli i lartë i stresit, teprimi me pije alkoolike, si dhe keq ushqyerja, janë përgjegjësit kryesor të sëmundjeve të stomakut. Ndaj në programin e sotëm, ne do të diskutojmë për gastritin. Për të na dhënë një informacion më të plotë për këtë problematikë shëndetësore, kam të ftuar në studio një doktor amerikan, Dr. Mark Johnston, mjek gastroenterolog. Dr. Johnston aktualisht punon si mjek gastroenterolog në Lancaster të Pensilvanisë. Ai ka marrë pjesë në udhime të shkurtra misionare në vende si Shqipëria, Kenia dhe Kina. Dr. Johnston është vlerësuar me shumë çmime humanitare, akademike dhe së fundmi ka marrë titullin profesor honoris causa nga Spitali Universitar Nën Tereza. Ai është i martuar dhe 3 fëmijët e tij të rritur kanë zgjedhur një karrierë në mjekësi dhe kirurgji. Dr. Johnston, mirë se vini në studion. Faleminderit. Është nder të jesh këtu. E kam për nder të ndaj diçka dhe për gastritin. Sot do flasim për gastritet. Atëherë, çfarë është gastriti? Gastriti është inflamacion në muret e stomakut. Ka shumë lloje gastriti. Gastriti diagnostikohet duke marrë një pjesë nga indi i stomakut, duke na treguar që muret e stomakut janë acaruar nga ato që i quajmë qeliza inflamatore. Demonstrating that the lining of the stomach is inflamed by what we call inflammatory cells. Ç'u kuptoj me gastrit akut dhe gastrit kronik? The difference between acute and chronic is not specifically defined, but basically acute gastritis is gastritis that's Ndryshimi mes gastritit akut dhe kronik s'është i përcaktuar qartë. Gastriti akut shfaqet për disa ditë deri në disa javë. Gastriti kronik është prezent për një kohë të gjatë, mbi 4 javë. Ai mund të jetë prezent edhe për vite. Mund të jetë prezent për shumicën e jetës. Gastriti akut shfaqet vetëm për disa javë. Ai kronik shfaqet për periudha më të gjata, më shumë se 4 javë. Chronic gastritis is something that's been present for a longer duration, 4 weeks or longer. Cilët janë shkaktarët kryesor të gastritit? There are multiple causes of gastritis. There are infectious causes, there are chemical causes, causes by certain medications that we take, there are certain things that we eat. So infectious and then fourthly there are causes. Ka shumë shkaqe. Shkaqe infektive, shkaqe kimike kur shkaktohet nga ilaçe të ndryshme, nga ushqime të ndryshme. Por ndodh edhe kur trupi fillon të sulmojë veten. Shkaqet infektive janë më të zakonshmet në Shqipëri. Shkaku më i zakonshëm është një bakter, që quhet Helicobacter pylori. Nga sistemet që janë bërë në Shqipëri e dim se të paktën 95% e popullsisë e kalon këtë infekcion. Pra është i zakonshëm. Jo të gjithë, por shumë njerëz me këtë infekcion kanë gastrit, inflamacion në muret e stomakut. Shkaku i dytë më i zakonshëm janë ilaçet. Ilaçe si ibuprofeni, neprecina, aspirina. Ilaçe që i përdorim për dhimbje kyçesh, dhimbje koke dhe dhimbje të tjera. Këto quhen mjekime inflamatore jo steroidale. Këto mjekime mund të jenë acaruese për muret e stomakut. Dhe tek disa njerëz mund të shkaktojnë gastrit. Një tjetër shkak i zakonshëm është alkooli. Konsumimi i sasive të mëdha të rakis, verës apo birrës mund të shkaktojë gastrit apo inflamacion në muret e stomakut. Por gastriti mund të shkaktohet edhe nga sëmundje autoimunitare, nga sëmundje të ndryshme autoimunitare, për shembull lupusi, që mund të shoqërohet me inflamacion. Ndonjëherë krijohen antitrupa që luftojnë muret e stomakut. Kështu shkaktohet gastriti autoimunitar.
Muret e stomakut zhduken nga antitrupat që trupi ka prodhuar. Pra kemi shkaqe infektive. Barnash nga dieta dhe kur trupi juaj funksionon në mënyrë jo normale. Por s'janë vetëm këto shkaqet, por janë disa nga shkaqet më të zakonshme. Sometimes people develop antibodies against the lining of the stomach, and you can get what's called autoimmune atrophic gastritis, where you actually lose the lining of your stomach from antibodies that your body has produced to attack the lining. So there are infectious causes, there are causes from medications, there can be causes from certain things in diet, and there can be causes by certain things, just the way your body functions abnormally. And that's not an all-inclusive list, but that's some of the more common causes. Cilat janë simptomat që shoqërojnë gastritin? The symptoms can be very variable. Symptoms can be nausea only. Symptoms can be epigastric or abdominal pain in the center. Simptomat mund të jenë shumë të ndryshme. Mund të kesh vetëm të përzjera, dhimbje abdominale, dhimbje në mes, dhimbje të lehta, humbje oreksi. Një simptom tjetër mund të jetë njësia e qenit i ngopur pas vetëm një kafshate. Mund të jetë dhimbja, të përzjerat, të vjellat, gjak në të vjella, mungesë oreksi. Gastriti ka shumë lloje simptomash. So it can be pain, nausea, it can be vomiting, it can be vomiting blood, it can be loss of appetite. So there can be many different symptoms that could be a symptom of gastritis. Doktor, si diagnostikohet një pacient me gastrit dhe cilët janë ekzaminimet laboratorike që duhet të kryen për të vendosur një diagnozë të saktë? Okay, the most important way to make a diagnosis of gastritis, the most definitive, the most accurate way to make a diagnosis of gastritis is by an upper endoscopy. Mënyra më e mirë për të diagnostikuar gastritin, mënyra më e saktë është endoskopia. Një endoskop me një kamerë futet nga goja në ezofag dhe ndalon në stomak për të parë atë. Por jo vetëm për ta parë, por për të marrë material për biopsi. Një diagnozë përfundimtare kërkon biopsi. E them këtë sepse mund të fusim një kamera dhe t'i hedhim një sy. Por ndonjëherë muret e tij mund të duken të kuq ose të inflamuar. Gjë që do të tregonte se ka gastrit. Por fakti që ndonjëherë muret e stomakut duken më të kuq se zakonisht, s'do të thotë se është gastrit. Prandaj diagnoza kërkon biopsi. Biopsinë e bëjmë me ekzaminimin me endoskopi. Kjo është e para. E dyta, siç e përmenda, shkaku më i zakonshëm i gastritit është infeksioni Helicobacter pylori. Ky bakter mund të zbulohet nga analizat e gjakut, analizat e feqeve, por edhe nga frymarrja. Mund të frym në një qese. Ta mbledhim dhe pastaj ta analizojmë dhe të na jap prova për infeksionin e këtij bakteri. Mund të marrim gjak dhe të shohim antitrupat që luftojnë këtë bakter. Mund të bëjmë dhe testin e feqeve dhe të shohim nëse ka gjumë të këtij bakteri. Analiza e gjakut është shumë e mirë për të parë nëse keni patur ndonjëherë infeksion. Për analizat e gjakut është e rëndësishme të kuptojmë se fakti që do të dalin pozitive s'do të thotë që jeni të infektuar tani. Analizat e gjakut na tregojnë se keni qenë infektuar dhe trupi juaj ka prodhuar antitrupa për këtë infeksion. Pra, tregon që keni patur infeksion në të shkuarën, por s'do të thotë se jeni të infektuar tani. Testi i frymarrjes për këtë bakter na tregon për infeksione aktuale. Nëse testi i frymarrjes është pozitiv, atëherë jeni infektuar. E njëjta gjë dhe me analizat e feqeve. Është një analizë shumë e saktë. Në fakt është po aq e saktë sa ajo e frymarrjes. Është analizë e saktë për një infeksion aktiv. Nëse kjo analizë del pozitive, jeni infektuar me këtë bakter. Këto janë 3 analizat laboratorike për këtë bakter, që është dhe shkaktari kryesor i gastritit në Shqipëri. Këto analiza e gjaku s'mund të përcaktojnë një diagnozë për gastritin e shkaktuar nga faktorë të tjerë. Për shembull, keni gastrit sepse e pini shumë raki. Këto analiza e gjaku nuk do ta përcaktojnë këtë lloj gastriti. Le të themi që kemi gastrit sepse pini shumë ibuprofen, Advil, aspirin, gjëra të tilla. Asnjë nga këto analiza se përcakton gastritin e shkaktuar nga këta faktorë. Prandaj për këtë lloj gastriti e vetmja mënyrë për të bërë një diagnozë është endoskopia orale. Futim një instrument nga goja, arrim në stomak, marrim monstrën për biopsi apo shohim muret e stomakut. The same thing is true for the stool test. The stool test is very, very accurate. In fact, the stool test is just as accurate as the breath test. And the stool test is accurate for an active infection. If the stool test is positive, you have the infection, Helicobacter pylori. So those are the 3 main
non-invasive laboratory tests for Helicobacter pylori, the most common cause of gastritis, I would say, in Albania. These blood tests cannot make a diagnosis of gastritis from other causes. So, let's say you have gastritis because you drink too much raki. And these blood tests will not pick up gastritis from that. Or let's say you have gastritis from taking too much ibuprofen, Advil, Motrin, things like this, or aspirin. None of these tests can pick up gastritis from those causes, and so if you have gastritis from those causes, the really only definitive way to make the diagnosis is with an upper endoscopy, with the scope going down and looking into the stomach and taking biopsies or seeing the lining of the stomach. Si duhet trajtuar kjo sismundje? So the treatment of gastritis depends on the cause of gastritis. So if the treatment of gastritis is an infection, trajtimi I gastritit varet nga shkaku I tij. Nëse është shkaktuar nga infeksioni, duhet të luftojmë infeksionin. Bakteri Helicobacter pylori, shkaku kryesor I gastritit, trajtohet me antibiotik. Kjo është shumë e rëndësishme për popullsinë e Shqipërisë. Shumë njerëz në Shqipëri shkojnë në farmaci dhe marrin antibiotik. Pyesin miq dhe ata I thonë se duhet të marrin antibiotik. Marrin antibiotik për 5 apo 7 ditë. Për të trajtuar infeksionin e shkaktuar nga bakteri, duhen të paktën 2 lloje antibiotikësh dhe duhen marrë për gjithë periudhën, minimumi për 7 ditë. Në Shqipëri shumica e njerëzve thonë se kura duhet të zgjas minimumi 14 ditë. Duhet të ketë të paktën 2 lloje antibiotikësh për 14 ditë, sepse nëse kura zgjat më pak apo s'keni marrë antibiotikët e duhur, atëherë ai infeksion mund të bëhet rezistent ndaj antibiotikëve të ardhshëm. Pra, kurimi për bakterin bëhet me antibiotik. Pra, koha më e mirë për të kuruar bakterin është hera e parë. Dhe kura e parë duhet të jetë shumë agresive dhe e plotë. Pra, kurimi për bakterin bëhet me antibiotik. Nëse shkaku I gastritit është ibuprofeni ose alkooli I tepërt, atëherë kurimi bëhet duke ulur aciditetin e stomakut. Për reduktimin e aciditetit të stomakut kemi 2 lloje mjekimesh. Mjekimet e quajtura rrotulluesit e H2, fenididina, femodidina e të tjerë. Por mënyra më e mirë për të reduktuar aciditetin është ajo që quhet frenuesi I pompës protonike. Të tilla janë omeprazoli, repeprozoli, praoseku, pratoniku. Këto mjekime ulin aciditetin dhe ndihmojnë në shërimin e mureve të stomakut. Këto janë 2 mjete kryesore për kurimin e gastritit në varësi të shkakut. That's ranitidine, famotidine, and many others. But the best way to suppress acid is with what's called proton pump inhibitors. Proton pump inhibitors are omeprazole, rabeprazole, Nexium, Prilosec, Protonix. There are many. These medications lower acid and then permit healing in the lining of the stomach. So those are the 2 primary means of treating gastritis, depending on what the cause is. Pra çdo person I cili ka probleme me stomakun, duhet të paraqitet pranë mjekut për të vendosur një diagnozë të saktë, për të gjetur shkaktarët e kësaj sëmundje në mënyrë që të bëhet dhe një kurim më I mirë I saj. Shkëputemi për pak çaste publicitet dhe kthehemi për të vazhduar pjesën e dytë të programit. Na ndiqni. Jemi kthyer në pjesën e dytë të programit Doktori në familje. Jemi duke diskutuar për gastritin. Të ftuar në studio kam doktor Mark Johnston, mjek gastroenterolog në Lancaster të Pensilvanisë. Dr. Johnston është vlerësuar me shumë çmime humanitare, akademike dhe së fundmi ka marrë titullin profesor honoris causa nga Spitali Universitar Nën Tereza. Në pjesën e parë të programit treguam çfarë është gastriti, folëm për gastritin akut dhe atë kronik, treguam shkaktarët kryesor të sëmundjes, përshkruam shenjat klinike të gastritit, mënyrën e diagnostikimit dhe të kurimit të tij. Vazhdojmë bisedën me doktorin. Kur flitet që kemi të bëjmë me një rast ekstrem të gastritit dhe si duhet të veprojmë dhe cilët janë komplikacionet e gastritit? Okay, so that's an important question in the realm of gastritis. Gastritis is extreme. Kjo është një pyetje e rëndësishme për fushën e gastritit. Gastriti konsiderohet ekstrem kur njëra nga simptomat është e rëndë, ose janë zhvilluar 2 ndërlikime.
Simptomat të rënda i quhen të përzjera dhe të vjella të vazhdueshme. Dhimbje abdominale të forta, komplikimet e gastritit fillojnë që nga hemoragjia nga muret e stomakut, që mund të çojnë në anemi dhe mund të jetë serioze. Apo kur gastriti zhvillohet dhe shndërrohet në ulçër. Dhe ulçera mund të shkaktojë hemoragji dhe dhimbje të forta. Kurse gastriti i shkaktuar nga bakteri nëse vazhdon për shumë vjet, mund të shndërrohet në kancer në stomak dhe kjo mund të sjellë dhe vdekjen. Pra ndërlikimet e gastritit me kalimin e kohës mund të jenë shumë të rënda. Kemi simptoma të rënda, ndërlikime të shumta, kancer. Ndërlikimi më i keq është kanceri dhe vdekja. Ndërlikimi më i zakonshëm është ulçera. Ulçerat mund të zhvillohen ose në stomak ose në pjesën e parë të zorrëve, të quajtur deodeni, që ka lidhje me këtë infekcion. Kemi dhe simptoma shumë të rënda. Është interesante që shkalla e simptomave nuk përputhet domosdoshmërisht me atë të ndërlikimeve. Për shembull, dikush mund të ketë dhimbje të forta barku dhe të mos ketë ulçer, apo kancer. Mund të ketë vetëm një gastrit të lehtë. Kjo është interesante për ne gastriologët. Një pacient vjen tek unë me dhimbje të forta barku. I bëj një endoskopi për të parë dhe shoh vetëm gastrit të lehtë. Në të njëjtën kohë, mund të vijë dikush tjetër dhe të më thotë se ka të përzjera të lehta, por të vazhdueshme. Edhe këtij pacienti i bëj një endoskopi dhe shpesh mund të shoh një ulçer të madhe, ndonjëherë edhe kancer. Pra simptomat jo domosdoshmërisht përputhen me rëndësinë e sëmundjes. Kjo është e vërtet në Shqipëri, në Europë, në Amerikë. Këto janë disa nga aspektet e rëndesës, apo sa ekstreme është sëmundja. Një tjetër ndërlikim apo provë gastritit ekstrem është edhe anemia. Nga muret e stomakut mund të ketë gjakrjedhje për shumë kohë dhe kjo mund të sjellë një anemi shumë të rëndë. Por do të thoja se duhet të mbaj mend se cilat janë ndërlikimet më të rënda. Kanceri, hemoragjia dhe përkeqësimi i simptomave dhe dhimbjes. And then I'll do a endoscope to take a look, and I may see only mild gastritis. At the same time, I can have someone come in and tell me, I have mild nausea, but it's persistent. And then I'll do an endoscopy on them, and I can sometimes see a very large ulcer, or sometimes even a cancer. So symptoms don't necessarily correlate with the severity of the disease, and that's true in Albania, it's true in Europe, it's true in America, but those are some of the aspects of, I would say, the severity or the extremeness of the disease. Another complication or an evidence of extreme gastritis would be anemia. You can bleed from the lining of your stomach slowly over time and develop actually a very severe anemia related to the disease, so that's important. But I would say the things to remember, what are the most extreme complications? Cancer, bleeding, and severity of symptoms or pain. Cila është prognoza, do më thënë ecësuria e kësaj sëmundje? Like almost any disease, the prognosis depends on the cause. So if there are different causes of gastritis, and so the prognosis, so for example, I'll give you somebody who has a bad prognosis. Someone who has a bad prognosis is whose gastritis. Si çdo lloj sëmundje, prognoza varet nga shkaku. Gastriti ka shkaqe të ndryshme. Po ju jap një shembull me një prognozë të keqe. Një prognozë të keqe ka gastriti shkaktuar nga alkooli dhe pacienti refuzon ta lërë alkoolin, apo është i alkolizuar. Ky pacient ka një prognozë të keqe sepse shkaku i gastritit është alkooli. Dhe alkooli është problemi i vërtet. Pa punuar për lënien e alkoolit, prognoza është e tmerrshme. Nëse heq dorë nga alkooli, gastriti do të zhduket. Pra prognoza varet nga shkaku. Nëse shkaku i gastritit është bakteri Helicobacter pylori, identifikohet dhe trajtohet siç duhet. Prognoza është e shkëlqyer. Nëse dikush e ka këtë bakter, por mjekimi s'është bërë siç duhet, ka marrë vetëm 3 ditë antibiotik dhe ka shkuar vetë në farmaci për t'i marrë, prognoza do pësohet për atë njeri, sepse rritet mundësia që ai infekcion të bëhet rezistent ndaj antibiotikëve. Prandaj do ishte shumë e vështirë për ta kuruar, apo për ta zhdukur atë bakter. Për shembull, le të marrim gastritin e shkaktuar nga ilaçet antiinflamatore, aspirina, ibuprofeni, ilaçe të tilla. Prognoza është e shkëlqyer nëse identifikohet dhe smerren më këto barna. Gastriti shpesh largohet edhe pa nevojë në një trajtimi.
Prognoza është e lidhur drejt për drejt me shkakun e sëmundjes. Nëse i gjejmë shkakun, alkooli, infeksioni, barnat antiinflamatore, sëmundjet autoimunitare, atëherë prognoza është e shkëlqyer. Anti-inflammatory, the gastritis will often go away, often without needing any treatment whatsoever. So again, prognosis is directly correlated with the cause of the disease, and if the cause can be addressed, alcohol, an infection, an anti-inflammatory drug, an autoimmune disease, the prognosis is great. Cilat janë grup moshat dhe seksi më i rrezikuar nga gastriti? Gastritis typically affects older people, and what I mean by older is we don't see gastritis can occur in any age. I'd say we'll start there. Gastritis can affect children. Gastriti prek moshat e thyra përgjithsisht, por mund të prek çdo moshë. Mund të prek fëmijët, adoleshentët, pra të gjitha moshat. Por më të prekur nga gastriti janë të rriturit, nga mosha 16, 18, 20 dhe më të mëdhenj. Në moshën 50 vjeçare është më e zakonshme. Ndryshe nga disa sëmundje kanceroze, gastriti prek njësoj si burrat edhe gratë. Siç e kam përmendur edhe në një program tjetër, kanceri i zorës së trashë është më i zakonshëm tek burrat, por nuk ndodh kështu me gastritin. Mund t'i prek të gjithë njësoj, dhe kjo jo pa arsye. Infeksionit e bakterit Helicobacter pylori prek njësoj si burrat dhe gratë. Por mënyra e jetesës është faktori që bën që gratë që edhe burrat të mos preken njësoj. Në Shqipëri zakonisht burrat pinë më shumë alkool se gratë. Prandaj gastriti i alkoolit është më i zakonshëm tek burrat. Për shembull, në Amerikë gratë pinë më shumë barna antiinflamatore se sa burrat. Prandaj gastriti i shkaktuar prej tyre shihet më shpesh tek gratë e reja. Derisa kalojmë tek moshat e thyra që preken nga artriti dhe njerëzit marrin barna antiinflamatore për artritin, dhe të dyja grupet preken njësoj nga gastriti. Të gjithat moshat preken. Zakonisht nuk e shohin tek fëmijët, por mund të preken. Varet nga lloji i gastritit dhe mosha, por burrat dhe gratë preken njësoj. And so gastritis caused by anti-inflammatory agents, we often see, well, in more common in younger women. Until we get into the older ages where both sexes develop arthritis, and people often take anti-inflammatory drugs for arthritis, then both of those groups start to have an equal prevalence of gastritis from that. So again, all ages are affected. Not typically seen in children, but it can be. And depending on the type of gastritis, depends on the age that we see it in. But again, it affects women and men relatively equally. Cili është kujdesi që do të tregojnë me dietën ushqimore personat e smur? That's a great question because the recommendations have actually changed over the years. If you asked a gastroenterologist this question 20 years ago, kjo është pyetje shumë e mirë, sepse rekomandimet kanë ndryshuar ndër vite. Nëse këtë pyetje do ta bëjë një gastriologu 20 vjet më parë, do të merrë një përgjigje krejt të ndryshme. Do t'ju thoshte të pinit qumësht, të kishit një dietë me ushqime të zjera. Por tani e dim që këto gjëra s'kanë rëndësi. Për sa i përket dietës, është e rëndësishme të evitojmë alkoolin. Duhet të shmangim pijet me kafeinë, si kafen, çajin. Këto mund të përkeqësojnë gastritin. Evitimi i barnave antiinflamatore gjatë kësaj kohe. Por për sa i përket dietës, dietë për zjerë e lëngshme, vegetariane apo dietë me pak fibra, gjithë këto gjëra të përmendura në të shkuarën, sot e dim që mbase s'kanë rëndësi. Prandaj kufizimet e dietës për gastritin nuk rekomandohen më. Nuk e gjen në asnjë studim. Ka shumë më pak rëndësi se gjërat që përmenda më parë për sa i përket trajtimit dhe kurimit. With gastritis is no longer recommended. It's really not in any of the published guidelines. So diet matters less other than the things I mentioned before as far as treating it and helping it heal. Cilat janë masat parandaluese që duhet marrim në mënyrë që të parandalojmë shfaqjen e gastritit? Identification is critical in preventing this disease. So in a country like Albania where the identifikimi është shumë i rëndësishëm. Parandalimi i kësaj sëmundje. Në një vend si Shqipëria ku bakteri Helicobacter pylori është i zakonshëm, ka mënyra të thjeshta, jo të rënda për të përcaktuar nëse jeni prekur.
Një analizë e thjesht gjaku. Është e rëndësishme ta dimë se jeni infektuar ndonjëherë. Kjo mund të bëhet me testin e frymarrjes, atë të gjakut ose të feçeve. Pra e rëndësishme është ta dimë nëse e kemi patur apo e kemi. Lind pyetja, çfarë bëhet në një vend ku shumica e popullsisë ka patur infeksionin? A duhet të trajtohen të gjithë? Rekomandimet e fundit na thonë që jo çdo kush duhet trajtuar. Edhe pse ka debate për këtë. Nëse pacienti ka simptomat e infeksionit, duhet të trajtohet patjetër për infeksion. Kjo do parandalonte komplikacionet e gastritit. Pyetja është se çfarë duhet bërë kur ndihesh mirë. Nuk ke asnjë simptom. Doktori bën një analizë gjaku dhe zbulon se keni bakterin Helicobacter pylori. A duhet të kurohet ky njeri? Në vitin 2017 nuk e dim përgjigjen e kësaj. Nuk e dim se cila është më e mira. Por mund të themi se e dim që prezenca e infeksionit të Helicobacter pylori, që është edhe shkaktari më i madh i gastritit në Shqipëri, lidhet me rritjen e rrezikut për kancerin e stomakut. Si parim duhet të kuptojmë lidhjen. Nëse kam prova për një infeksion nga ky bakter, dhe pse nuk rekomandohet zyrtarisht. Do thoja që masa më e mire parandaluese për ndërlëkimet e gastritit është eliminimi i shkakut kryesor, pra këtij infeksioni. Do rekomandoja që ky infeksion të trajtohej, por nëse vendosni që ta kuroni këtë infeksion, duhet ta bëni përgjithmonë. Me antibiotikët e duhur, shpesh më shumë se një. Dhe duhet bërë përkursjatin e duhur që të siguroheni që koha që keni zgjedhur të jetë mjaftueshme për ta zhdukur plotësisht. Mendoj se kjo është një mënyrë e mirë parandalimi për gastritin. Dhe duhet të parandalojmë komplikacionet e gastritit, jo vetëm gastritin. Even though it's not officially recommended by an official society, I would say the best preventative measure for the complications of gastritis would be to eliminate the most common cause. And the most common cause is this infection. And so that the recommendation would be to treat that infection. But if you elect to treat that infection, it should be done definitively. It should be done with the right antibiotics, often more than one, and it should be done for the right period of time so that you can ensure that the time that you choose to treat that infection is the time that will actually be eradicated completely. So I think that's a good way to deal with prevention in the realm of gastritis. And the prevention really applies primarily to preventing the complications of gastritis, not really preventing gastritis itself. Dr. Johnston, faleminderit për gjithkohën, informacionin dhe këshillat që ndatë sot me ne. Kënaqësi që u kishim në studion tonë. Thank you very much. Thank you. Faleminderit juve për mundësinë që më dha të flisja për gastritin dhe të shpresojmë që këto gjëra do të ndihmojnë njerëzit në Shqipëri. Të nderuar teleshikues, arritëm në fund të programit për sot. Bashkë do të shihemi sërish në programin e radhës. Deri atëherë, mirupafshim.